Saša Nedimić, Sadut i Dragoj si Dondra, Doma Rezerve. Rad se nač pojet, ako nač prijet na rumu. Së pari duhet të siguroj makinën duke vendosur në P, në që ose është automat, apo në një marsh të ullit që ose është manual. Duhet të ngrejmë dhe frenat e dorës gjithmonë. Në rrasë është teren malor apo një pjerët, sugjerojt të vendosim dhe një mbrojtëse shtes të gomat e tjera, si që është kjo. Pasi e kemi siguruar makinën që nuk lëviz, dhe të vendosim frekuencën e sigurisë të paktën 50 metra larg makinës, nga drejtimi që vijnë makinat e tjera. Vazhdojmë me krikon, që do ngrejmë makinën sipër, dhe ngrejmë. Kriko ka një kanal të vogël këtu, në cila vendoset e këshirit i makinës, që është nga poshtë. Dhe filloj me grejmë. Nuk e ngrejmë dhe në fund, lirojmë njëherë dati qeket ose vida, si që i quajmë. Në fillim përdorim të për të hegjur kapakët dhe vida. Dhe me qercin e vetë, fillojmë dhe lirojmë të bidhat. Shumë rëndësishme, për të liruar kemi krahun kundra orash dhe për të shtrënguar krahun orash.